Get dressed with me për me dal të mërkurën. Për një sekundë e harova çfarë ditë është. This is the dress. E kom harru tripodin të Bonarti. Edhe shtash e kom shtet telefonin me një shishe të Coca-Cola's. E kom qit një herë një got. Për mi got është telefoni, i pështetu në shishe. S'kom bo vetje që s'di so, kështu që ja vlen edhe në qëto kushte. Qëto dhe t'jon kon pak down me disponim. Jo down, po s'kisha shumë motivim për vedja. E son të lash qu fest, qu del pak. Edhe ndreqja vetës. Veç kështë rëni sa bukur do këtë lekura me qëtë produkt. Edhe qëto pak. Me shku në Tiranë me një ditë lindje edhe s'kom bo absolutisht kur që gati. Zdi as qa ka me vesh. But anyway. Okay, skin is glowing. Body spray. Parfum. Sonte jemi gold. Qa ka që ke fije qëto. Edhe me fojt, edhe mu bo gati. Në qëtë nëzit. Edhe mu ngut. U kala. Qëta bëthi qita. Sandalet zeza për mante. Te për mirë feni rata flokt, po mu qara veshën, halja para se me dojë. Qante. Edhe jemi gati. Ok, mi aftë në festa. Shkova. Ben.